për organizimin e jetës akademike brenda murave të universitetit, ligji ja jep universitetit. Kur flasim për autonomi, autonomia nuk është vetëm liri, është dhe përgjegjësi. Dhe i takon drejtuesve të universitetit që të garantojnë mësimin për gjithë, dhe të garantojnë mbarvajtjen, dhe të garantojnë këtë atë. Tek vlerësimi i titujve, nëse ju do të dorëzoheni dhe të harroni, nuk do bëhet kur, po jo them. Kur nuk do bëhet. Dhe jo ju që jeni rrugës për të mbaruar, po as ata që do vinë, nuk do të arrin dot që të kenë qartësi mbi kush është kush ndër ata që ju japin mësim. Unë kam, nuk e them për politik, as për propagandë. E them sepse e besoj. Dhe e them bazuar në çka kam lexuar dhe në sa jam informuar, jam informuar shumë intensivisht për universitetin. Dhe e them me bindje që shumica e pedagogëve nuk meritojnë të shikohen si armiq për shkak se janë të maskuar me tituj falso. Nuk janë shumicë. Por ama janë një pjesë e konsiderueshme që janë të maskuar me tituj falso. S'janë doktorë shkencash. S'janë profesorë. Janë thjesht dhe vetëm sharlatan. Të cilët gëzojnë titujt, të cilët ju shesin librat juve dhe ju thonë, blej librin tim ose ndryshe unë s'të vë notën, apo jo, se vetë keni thonë, unë nuk e dija që ekziston kjo. Dhe të cilët nuk e pranojnë vlerësimin e studentëve. Ndërkohë që ne duam që të ketë mekanizëm ku siç ju vlerësojnë juve pedagogët me nota, ju të vlerësoni mësimmarrjen çdo vit, një herë në vit. Dhe i ka bota mekanizma se si janë ndërtuar. Nuk janë mekanizma, nuk janë gjuhëti shtrigash, nuk janë kinezërira, janë mekanizma demokratik dhe transparent ku çdo student jep opinionin e vet për mësimin që merr. Dhe prandaj duhet ta dëgjoni me shumë mendje këtë gjë, ju dhe të gjithë ata që na ndjekin, edhe ata revolucionarët që bërtisnin dhe dera ku erdha unë, bëjnë mirë mos ta harrojnë. Mos ta harrojnë. Edhe atë sakrificë që bënë, pavarësisht se ishin të keq kuptuar, ose pavarësisht se mund mos isha unë në gjëndë që të kuptoja, po ato ditë që kanë detë aty, mos t'i harrojnë, që mos i shkojnë dëmë. Sigurisht që ne bëm tarifat. I bëm tarifat sepse kishim mundësi t'i bënim. Unë e kam thënë dhe e them prapë, sikur jo ju, po tërë Shqipëria të ishte ngritur dhe thoshte për gjysmoni tarifat, 2 vjet për para dhe thoshim nuk bëhet. Mund ishte akoma sot në protest, nuk bëhet. Pse, se s'kishim mundësi. Këtë herë kishim mundësi. Tashi, e kam dëgjuar shpesh pyetjen, po mirë, pse u kujtuat? Sepse, prandaj, jetojmë në demokraci. Jetojmë në demokraci, eksaktësisht sepse kemi detyrën të qeverisim, por kemi dhe, jo vetëm detyrën, por dhe mundësin të dëgjojmë, nëse duam dëgjojmë ata që qeverisim, dhe duke dëgjuar të kuptojmë dhe të mësojmë prej tyre gjëra që në moment caktuar nuk i kuptojmë dhe nuk i ndjejmë që po ndodhin. Kjo është, dhe arsyeja pse unë e kam theksuar me forcë dhe theksoj çdo ditë bashkëqeverisje, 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 nuk është slogan, po është nevojë. Duke dëgjuar ata të cilët ngren zërin, mëson. Një mjek është profesionist dhe kur të viziton të bën 1000 pyetje përpara se sa të arrijë një konkluzion. Pra ka nevojë të dëgjojë atë që ka një dhimbje. Është e njëjta gjë edhe në këtë proces. Qeveria ka nevojë të dëgjojë për të kuptuar dhe për të vendosur diagnozën e sakt një problemi dhe për t'i dhënë zgjidhje një problemi apo për të kuptuar veten se ku është. Ky është procesi. Dhe në këtë proces ne kemi nxjerr jo pak konkluzione dhe kemi bërë reflektim, besoj unë serioz. Jo vetëm mbi bazën atyre që ishin shkruar 8 kërkesat, por kemi shkuar shumë për te tyre. Kemi reflektuar edhe tek vetë mënyra dhe procesi qeverisës për te i fare studentëve.